Përshëndetje banor, unë jam Dominik, unë jam daltash, edhe tash kam një ty dre për banor. Unë janë njës tash me Gani, po Gani, edhe Gani ti di me lujtë shumë mirë, ti je shumë i fort, ylit butzi që avoneve. Unë mendoj edhe ti kam një shumë zemër mirë, ti je shumë djallin mirë edhe qëto. A zemi vla, të din. Bring it home, bro. Bring it home. I të shvitë. Jo, për me shumë djali mirë. Lujnë mirë, bo në qëto si je. Edhe vla, të dua shumë. I got you back, bro. Edhe vesës. Nësë kam shumë me vesës. Amo edhe ti e nga Zvicër, edhe unë mendoj edhe ti meritoj me fitu. Audi edhe Liliana, shumë që shpë thonë. Ka shumë emocione më atë fortë, unë e përqenë si të në më kënu, edhe për juve, shumë sukses, kështë Allah, martua njëherë. Albi, edhe për ty, shumë sukses, luje pak më fortë, pse ti je shumë i fortë. Santiana, edhe për ti, sukses, tash ti s'ki dikush për me vazhdo pak, për me kësi pak, amo sukses për ty, po.